Ndërtimi i autostradës që lidh Lushnjën me Fierin e mëtej me Vlorën më shumë se 10 vite më parë ka bërë që aksi i vjetër rrugor nga Fieri në Kolonjë të harrohet plotësisht. Dikur një nyje rëndësishme lidhse me aksin drejt Tiranës e Manastirit të Ardenicës, rruga e fshatit Vajkan është kthyer tashmë në shqetësim për banorët e zonës dhe bizneset e pakta që operojnë në këtë zonë. Unë kam 12 vjet që kam ngelur në Harres dhe për shkak të rrugës biznesi është në falimentim. E ka shkatruar komplet turizmin dhe bizneset janë totalisht mbyllur që nuk funksionojnë sot për shkak të rrugës që është e pakalueshme. Pastroheshin kanalet, tani siç e shikoni është komplet e degraduar si nga kanalet. Tu është frik nga zvarranikët, nga gjarprin, nga lloj-lloj kafshësh të egra, sepse është bërë një rrugë mund të them dhe e favorizuar dhe për kriminalet. Po bën 15 vjet me gropa me të gjitha. Kjo rrugë ka shumë vite pa u investuar. Dhe këtu ka shumë kalimtar, sidomos fermer dhe bujk që kalojnë për punuar. Sigurisht që duhet ndërhyr, jo duhet. Duhet ishte ndërhyr më përpara. Rruga është rreth 6 km e gjatë e amortizimi i saj ka sjell jo vetëm mbylljen e shumë aktiviteteve, por edhe uljen e numrit të vizitorëve në manastirin e Ardenicës.